unë e vëllai i Klement Balilit, i dyti. Kur keni pasur kontaktin e fundit me vëllain tuaj dhe a i dini vendodhjen e ti? Nuk e di vendodhjen e vëllait, kam kohë që nuk jam takuar me të. Sa kohë? Po kam shumë kohë, sepse unë jam ndarë me janë, kam shpitine, fëmijë e një, punë e mia. Për gjatë saj kohë, ku ka qëndruar vëllai juaj? Nuk keni pasur asnjë lloj komunikimi? Vëllai këtu ka qenë qytetari i Lisë, nuk ka patur ndonjë udhtim. Ka qenë, kur thoni këtu, ka qenë për në Tiranë apo për në Sarandë? Po ka qenë Tiranë, ka qenë Sarandë. Nuk ka patë, se ishte sot, ndodhi një fenomen. Po, çfarë ka ndodhur sot? Në orën 4, për njëzit, të regjisht, u rrethu fshati, u rrethuan shtëpitë, në mënyrë demonstrative, me zhurmë, me show, u hodh policia nga muret, në shtëpive, bëkon kërkua në një dokument, cilën arsyen e fudjes së shtëpi, nuk u paraqitë asnjë dokument, u kontrollua banesa ime, u kontrollua banesa e birazerit tim që është në krah, i cili kërkoi dokumente për fudjen e shtëpisë dhe arsyen e kontrollit, jo vetëm që në dyta shpjegime, u prezantua vetëm policisë shtetit me maska siç ishin, ka përdorur forcë, i kanë hedhur trangat. Ndaj kujt është përdorur forcë, zoti Balili? Ndaj Hektor Balilit. Vëllajtin, u fundë në fugon e pranga, policia u fundë në shpi, ku në shpi ndodhe në shotja. Pra po thonë që kanë shëshuar njërin nga vlezërit tuaj. Po, dhe sa u shëshuar kontrolin, baruan kontrolin, pasaj e në shumën, por ajo që në shëshuar shumë është, sepse mënyra e hyrjes, nga muret, ora 4, 3 gjithën, i natës, 4 natës, nuk ishte e arsyshme, këtë përdore gjithë terorë, gjithë gjithë sepse ne jemi qytetarë shqiptarë, dëgjojmë drejtat e ligjit të gjithë qytetarëve shqiptarë. Kontrolli është bërë vetëm në banesat e personave familjarë të zotit Klement Balili, apo edhe të, le të themi, të fshinjëve apo personave të tjerë që mund të jenë afër banesave tuaja? Është vetëm personave që janë afër banesave të banesës tonë. Se një të grua time, të kunata ime, në shtëpi. A ka kërkuar policia nga ana juaj që ju të shpreheni se ku është vllai juaj, pra ka kërkuar këtë informacion me ngulm nga ana juaj policia? Policia ka kërkuar këtë dini jo, shkurt, nuk din, dhe asnjë gjë tjetër. Kontrollojnë edhe pa dhe depozituar asnjë dokument që të justifikonte arsyen e kontrollit të banesa tona. A ka mundësi që vllai juaj të ndodhet për momentin që flasim jashtë Shqipërisë? Na e siguroni një gjë të tillë? Atë nuk e di, po dhe mund të ndodhet jashtë Shqipërisë. Mund të ndodhet jashtë Shqipërisë? Mund të ndodhet, nuk e di, nuk kam informacion saktë, sepse nuk kam kontakte me brazilin telefonike. Si kanë qenë komunikimet tuaja të fundit dhe kur ka qenë takimi juaj i fundit fizikisht, përveç atyre që mund keni pasur komunikime telefonike me të? Për të mësuar të pakën gjendjen shëndetësore të tij si është? Fizikisht ka në 20 ditë gjendja shëndetësore të tij shumë e mirë. Në të kanë 20 ditë mua gjendë takuar, është mirë, i qetë, edhe pret vendimi absolut që të shprehet drejtësia dhe i testohet drejtësisë në qoftë se ai ka fajë, sepse absolutisht jo vetëm që nuk ka fajë, por është njëri punëtor në anën e tij, domthonë të gjitha këto janë lojra të sajora, që duke pas besim absolut këtë drejtësia, themi që do zbarës dhe isha la zbarës sa në shpejtë e vërtetar. Ishte një në punës dhe roga që e mjaftushme, familjen e ka dhe nuk ishte nevojë drejtësia ju këtë mire në pjesëpikje. Të gjitha këto janë të sajora, është njëri ndershëm, është njëri një gëzohë dhe potencion dhe respekt për si dhe slejnë e titë mirë dhe punë e titë mirë në gjithë shëgjërim, në gjithë provinësën të ne jetojnë. Zoti Bashkim, këto janë akuza që në fakt nuk ngrihen vetëm në vendin tonë, por edhe në shtetin fshinjë në Greqi. Shiko, shteti grek, këtëpon, akuzat i ka ndërtuar, si i ka ndërtuar me pseudot, me mashtrusët për interesa tjera, politike të shtetit grek. Neve nuk kemi lidhë, jemi shqiptar, kikarar, jemi lebër, asa ka lidhë dhe asa lidhë gjime greku. Greku, se i ka sajuar këto, apo i ka sajuar dhe kur si jetër, që është këtu brënda, A keni ju, zoti Bashkim, a keni ju një person të cilit ndoshta i referoheni për këto sajime? Kë bëni përgjegjës ju? Nuk ka person. Personat do të dalin nga hetimi. Fati mirë që do të ka ardhë, të shprehet drejtësia,
venerit neve, dhe të razeri, dhe të investohet drejtësisht si pas ligjit.